40 vjet me 31 pjesa e parë në 13 qershorit ndërruar shikues në këto Ballavaçim ndërmjet Golden Eagle Yllit dhe Vllaznimit. Ndeshje kjo e vlefshme për xhiron e 5 të Prince Cafe Superligës së basketbollit kosovar. Bunjaku tek vendasit ishte lojtari më produktiv me 11 pikë, 7 kërcime, 4 asistime, nga 6 pikë realizuan Krasniqi e Regjis, nga 4 Mekej Gjon e Zekiqi. Në anën tjetër, tek mysoferet Hortman ishte më produktivi me double-double, 14 pikë, 12 kërcime, nërko Koshi realizoi 8 pikë. Ka filluar tashmë pjesa e dyte duelit, më saktësisht qereku i treti përballjes. Topi është për lojtarët mysafir. Tek Vllaznimi në pjesën e parë 4 pikë pra i realizoi edhe Council, 3 të tjera Raci e 2 pikë Avdia. Sa i përket statistikave të tjera të lojës të ndëruar shikues, për 2 pikë 21-12 ishin vendasit, për treshe 11-3-17 nga vija e penaleve, ndërkohë mysafirët 22-7 për 2 pikë, 19-5 për 3 pikë, 8-2 nga vija e gjuajtjeve të lira e patë, se mori topin Hortman, pasimi për Council nga Balluku, mirë vepron Bunjaku. Në këzën Kuqi, në shpeton topin Ron Koshi. Gabim edhe njerë të bërë nga Hortman. E përsia më e lartë në pjesën e parë e yllit ishte plus 11 pikë. Vetëm njerë doli në e përsi Vllaznimi gjatë këti Ballavaçimi. Ato e përsi prej një pike, përshojëm shënim nga Bunjaku. Është pika e ti e 13. Në formë të mirë është Bunjaku. Në para ndeshjeve të përfaqësuesës Kosovës, ndeshjeve të muajit nëntorë. Bunjaku, e gëzon Kuqi i lirë, tërësisht gjuan, realizon 45-31, kjo është e përsia më e lartë e vendasve në këtë Ballavaçim. Koshi provon nga distanca, nuk qëllon Hortman e Mertovin. Tentim për 2 pikë nga Christopher Lee Hortman. Pasakt me atë gjuajtje. Sulmin anën tjetër. Bunjaku. Bukur vepron, shkon deri në fund, duke arritur që të realizoj. 15 pikë nga Valon Bunjaku. Është vetëm një kërcim largë dy shifrorit të dy fisht. Pra 15 pikë e 9 kërcime, ndërko ka shtuar edhe 4 asistime, e ka vjedhur një top. Në anën tjetër, tek Vllaznimi, Christopher Lee Hortman, është largë lojtari më produktiv në skuadër, 14 pikë e 13 kërcime, ka shtuar edhe 3 asistime, por që ka humbur 6 topa. Është lojtari me më së shumti topa të humbur në këtë Ballavaçim. 9 gjithsejt, komplet skuadra e yllit, pra 9 topa i ka humbur. Ndërkohë tek mysafirët vetëm Hortman, 6 nga 11 gjithsejt të skuadrës mysafire. 47-31 rezultati, po shohim shënimin e Valon Bunjakut. Një treshe më shumë se sa vendosit kanë mysafirët.
Gjësej të pas nga 20 tentime, 4 vendasit, por tentuan 12 herë. Hortman, Jackson, edhe njerë është Hortman. Raci për Koshin. Skaduan sekundat e rezervuara për aksionin e vllaznimit të mbrojtje mire vendasme. Krasniqi për Zekicin, Regjis. Kthehet Bunjaku në pozitën e tij. Tjetër pasim, tjetër asistim fantastik për Regjis. Edhe një moment fantastik për Regjis, i cili me alley-oop e përfundon aksionin e skuadrës së tij. Është era e dytë që e bën një gjë të tillë në këtë ballafaqim. Hortman, Koshi, Council, provon nga distanca, nuk shëllon. Më i larti në kërcim atje, kapiteni vendas Egzon Kuqi. Krasniqi për Bunjakun. Egzon Kuqi provon për 3 pik, nuk shëlloj. Ka 2 treshe të shënuara dhe pat veprimin e jashtë zakonshëm të Regjis. Zekiqi për Krasniqin. Bunjaku. Regjis edhe njerë shkon dere në fond, arrin që të realizoj e pati të pa mundur që ta mbulon të Council, edhe pse provoj. Koshi, Hortman, Ron Koshi, shumë dove të gjuajt i kësaj rave për 3 pik, i ka 2 treshe të realizuara nga 5 tentime. Loj do të rikthehet të Balluku në vend të Koshit. Bunjaku për Regjis, edhe njerë valon Bunjaku. 51 me 31 rezultati, Jackson më i larti në kërcim. Koma nuk kanë arritur që të realizojnë pik në qerekun e tret. Lojtarët Musafir Council ndalët në mënyrë të palejueshme, nuk arriti që të realizonte. Mbetët në kuotën e 4 pikve. Tore ka mundësi që ta përmirësoj bilancin e ti nëse tregohet efikasin nga penalit. Pas 27 deri në mbyllje të qerekut të tret. I sakt Council. 5-3 është nga vija gjuajtjeve të lira, i fokusuar edhe njerë Ljupçko Malinkov. Bunjaku, Samir Zekiqi, upa, mirë se ku do të përfundonte ai top, ajo gjuajtje Samirit, direkte të gvendi. Është vetëm pika e 6 Zekiqit. Raci për Balukun. Këtë një Arjon Balluku, i pa fat ishte, ja ku përfundoj topi. Balluku për Hortman. Raci, vizje e mirë mashtruese e ti, Hortman i lirë tërësisht realizon. Është pika e ti e 17, 17 pika, i që më pak se 14 kërcime nga Christopher Lee Hortman.
E meta ti e vetme në këto palavoqim janë topa të humbur, gjithsej 7. 54 me 35 rezultati. Gjithë shumë e dobët e Gjakovarve në këtë qerek të tretë të balavacimit. Vetëm 4 piki kanë realizuar. 14 pra vendasit. Baluku tjetër tentimi ti për të reshe nuk shënon. Për e kutopin mjaftuashëm atje Zekiqi për të pasuar për Regjis. Kodi Gjon, Samir Zekiqin nga distanca nuk qëllon, vetëm një treshe ka shënuar nga 5 tentime, Baluku, qfar pasimi në thelësi atje për Kancelli, cili nga një pozit ideale nuk arriti që të realizonte, Kuqi për Regjis, Zekiqi për Krasniqin, Regjis, miru blokuan nga Hortman e Jackson. Hortman. Fauli është i Cody John. Personalia pare ti. A fraksionit ishte gjyqtari atë dhe Goçaj. Pa gjithë shka. Do të rikthejë sërish në loj. Ron Koshi. Largohet kapiteni Driton Raci. Baluku. Provon për 3 pik, ka qëlluar Arjoni. Janë piket e para të ti. Pas 8 tentimeve realizon 3 pik është Baluku. 54, 38. Rilind Krasniqi. Pasimi është i gabuar, mbrojtje e mirë nga Konsil. Pasimi fantastik në thelësi, qëfar asistimin nga Hortman. Është asisti numër 4 i ti. Pika e 7 e Konsil. Në kontaj ma utë tani banka në vendase. Dy lojtarë të Golden Eagle Yllit kanë arritur që të realizojnë pikë dyshifrore, Valon Bunjaku është shumë afër shifrave magjike të triple-double, pasi ka realizuar 15 pikë, 9 kërcime, 7 asistime, tjetër performancë fantastike e ti. Nërkohë me pikë dyshifrore është edhe Regjis, gjithsej të 10 i ka realizuar, për 2 pikë 6-4, nëse nga vija penaleve 2-2, Pra, efikasitet i lartë i ti në lojë, në anën tjetër, tek Vllaznimi, Hortman, 17 pik e 16 kërcime, ndërsa ka shtuar edhe 3 asistime, e vjedhur 2 topa, por e theksojmë edhe njerë e meta e ti sot në lojë janë topa të humbur, gjithsejt 7 topa i ka humbur në Basketbolisti i dytë më efikas tek Vllaznimi është Koshi, 8 pik, 3 kërcime, 2 asistime, 1 top i vjedhur. Zekiqi për Arber Berishën, kemi fal të shkaktuar nga Arjon Balluku, i cili meni erë ngriti dorën, në mënyrë shumë sportive pranoj falin e shkaktuar. Arber Berisha 2 piki ka realizuar e 2 kërcime në tentimin e parë nga penalet shumë dobet gjuajti gjuaj knashur me gjuajtje ky që patë në ekran të tuaja Dragan Radovic
Baluku. Ishte plus 22 e përsia e vendasve, tani është plus 14, 54 me 40, 2 minuta e 13 sekunda deri në mbyllje të çerekut të tretë. John. Një kodi John, kemi faul. Është Baluku. Ai që shkaktoi ndryrje të palijueshme. Është personalia e dytë e Arionit. Koti John. Shkon deri në fund kësaj radhe, u vonua në mbulim atje Jackson, edhe pse në tentoj të mbulonte Baluku, nuk arriti. Hortman edhe një treshe e ti, 20.16 kërcime. Hortman, treshja e 4 të ti nga 6 tentime që ka pasur. 56 me 42 rezultati. Zekiqi. Egzon Kuqi. Nuk arriti që të realizoj me atentim nga distanca. Hortman. Jackson. Duhet e ti me arë për Berishën. Tentimi i Jacksonit i pasakt. Betet pa pik të realizuara. Kodi John për 3 pik, Gjuan realizon. 9 pik gjësejt nga numëri 5 i vendasve. Hortman provon që të pasoj për Ron Koshin. U devijua në fundore ai top. Isha duke thënë të ndëruar shikues pak qasë të më herët që Jackson 6 herë ka tentuar për 2 pik, 1 herë për 3 pik, 2 herë nga vija e penaleve, asnjë pik nuk e ka realizuar. Performancë të jetë dobet e ti, krejtë qka ka bërë janë 6 kërcimet e ti. Baluku tjetër tentim për 3 pik, tjetër eri pasakt. Pasimi është i gabuar i Altin Shalës, të sapo inkuadruarit në loj. Sekundat e fundit të çerekut të tretë janë duke u zhvilluar. 59 me 42 rezultati. Hortman. Një Hortman, Koshi provon nga distanca, qëllon. Qastet e fundit të çerekut të tretë. Zekiqi me tabelë realizon dhe këtu mbyllet çereku i tretë, të ndëruar shikues. 61 me 45 rezultati. Valon Bunjaku është lojtari më efikas i vendasve me 15 pik, 9 kërcime, 7 asistime, 1 top i vjedhur. Lojtari i dytë më produktiv, lojtari i dytë me pik 2 shifrore, më mirë të themit e këvendasit, është Regjis 10 pik e 7 kërcime, ndërsa ka vjedhur edhe 2 topa e ka bërë 2 blokada. Nga 6 pik, 7 pik në fakt i ka realizuar Zekiqin, nga 6 Kuqi e Rilind Krasniqi. Në anën tjetër tek mysafirët, largë më i miri është Christopher Lee Hortman. 19 pik, 16 kërcime, 3 asistime, 2 topa të vjedhur. Por e theksoj më njerë që ka 7 topa të humbur. Koshi i ka realizuar 11 pik, prej tyre 3 treshen nga 7 tentime. Nga 5 pik i kanë shënuar Kancil e Baluku.
3 Raci e 2 Avdia. Pra vetëm 6 lojtarë të vllaznimit kanë arritur që të realizojnë pikë në këtë ballavaçim. Në anën tjetër, tek vendasit e Golden Eagle Yllit, komplet pesja startuese ka shënuar pikë, ndërsa nga banka rezervë 3 lojtarë kanë arritur që të shënojnë. Thamë dhe më erët, më produktivi, lojtarët që kanë hyrë nga banka tek vendasit është Regjis, 10 pike, 7 kërcime. I fokusuar Arber Berisha, i cili për pos Yllit e Tham, edicionin e kaluar ka djesitur edhe fanelën e Pejës. Dhe është pikërisht Peja kundërshtari i ardhshëm i Golden Eagle Yllit, ndërkohë vllaznimi do të takohet me Sigal Prishtinën në xhiron e 6, e cila pritet të zhvillohet në mesjavë. Filloi tani 10 minutë i fundit i përballjes me aksionin e parë të vendasve. Arber Berisha, Samir Zekiqi, duel i ti me Hortman. Kemi fal të shkaktuar nga Raci me gjas ndaj Arber Berishës. 61-45, kujtojmë që Qereku i parë përvëndoj 27-17 për vendasit, i dyti 24-17, i treti 21-14. Hortman, Jackson, holdi është i rilind Krasnicit, është personalja tretë e ti. Jackson, Christopher Lee Hortman, pasë në qëfarë mënyre, gjuajti Jackson, më në fund, shënon pikët e para në këtë ballavaçim. Pas tentimit të 9 për 2 pikë arrin që të realizoj. Berisha për Bunjakun. Jetë një valon Bunjaku, e pace si ndërhyri Jackson. Hortman, Avdia për Koshin, cili provon nga distanca për po arritur që të realizoj. Zekiqi, Samir Zekiqi për Arber Berishën, dhe këj fundit me 2 pikëshe për fundon aksionin e skuadrës së ti. 4 pikë të Arberit. Hortman, edhe një tentim i ti, edhe një 3 pikësh, 22 pikë, 17 kërcime nga Hortman. Ishte treshja e 4 të realizuar në këtë ballavaçim. Kemi gabim në hapa, kur kanë kaluar 2 minutat e para të qereku të fundit të ballavaçimit. Koshi, gjithë një rënë Koshi, në anën e kundër Gjuan, 13 pikë të rënit, pasimi është për Krasnicin, Hortman, një Hortman, e pace sa thjesht, sa bukur gjuajti, Gullaritur që të realizoj 24 pikë të ti. 63 me 54
rezultati të ndëruar shikues. 22 pike, 18 kërcime të Hortman. 10 prej tyre në fazën e mbrojtjes. Performancë mjaft e mire. Kujtarit amerikan që mbron gjyrat e kuqezinjeve të Gjakovës. Sa më pak më herët të ndëruar shikues që ylli në gjirën e arshme që zhvillohet në mesjavë takohet me peje në Karagaq, ndërsa vllaznimi i shkon Prishtinës në palatin e rinisë sporteve. Javën e arshme rikthehet në aksionin dhe Superliga e futbollit kosovar, një tjetër ekskluzivitet në platformën Art Motion, sikur se ndeshjet e Bundesligës, edhe një tjetër ekskluzivitet në platformën me programin më të pasur sportiv në vendin tonë dhe natyrisht disa prej këtyre ekskluziviteteve do të transmetohen edhe në televizionin numër 1 në Kosovë, pra Klan Kosova. Dhe si që kemi zakon të themi të ndëruar shikues që gjitha këto ekskluzivitete janë vetëm fillimi në platformën Art Motion. Zekiqi provon për 3 pikë, nuk qëllon. Topi do t'i takoj vllaznimit. Kushi. Insiston, atje është ndalur në mënyrë të palejueshme. Arbër Berisha shkaktoi faul, është i treti i tij. Gjithasë çfarë ndodhi në gjirën e 4 dhe 5 në Superligën e basketbollit kosovar apo në Prince Cafe Superligën e basketbollit kosovar do të jetë e përmbledhur, e analizuar në mënyrë të jashtëzakonshme nesër në episodin e radhës në Asist, i cili transmetohet nga ora 21 në Art Sport 1 dhe 15 minuta pas mesnatë në Klan Kosova. Sa mos harroni sonte duke filluar nga ora 22 ta ndiqni Sport Show në një tjetër edicion i ri Sport Show me shumë të papritura në udhëheqjen e Emanuel Syles. Tentim nga distanca i Jackson, shumë dobët gjuajti. Koshi arriti të ndalë për një moment Kodi Gjonin. Atentimi ti për treshe e patë luftën për top të krasniqit e Christopher Lee Hortmanit. 63 me 56 rezultatit të ndëruar shikues. E theksojmë njerë që e përsia më lartë në këto balavacim e Golden Eagle Yullit ishte plus 22. 6 minuta e 25 sekonda deri në përfundim të ndeshjes. Golden Eagle Yulli është duke shkuar drejt fitores së tret këtë edicion. Hortman. Koshi. Pasimi jashtë zakonshëm tani për Jackson, por që i të rohët nga Regjis, cilu të reguam jafti vëmendshëm. Kërko gjyqtarët janë duke kërkuar ta shikojnë të përsëritur momentin e pak më parshëm. Thank you.
E njerë, ju lutëm regjia, këto moment. Pasi rishikuan aksionin, gjyqtarët janë duke diskutuar në vendimin, për vendimin që do të marrin. Jo sportiv, i shkaktuan nga... Ron Koshi. No, vjene Gjurio të lira, Valon Bunjako, double-double i ti tashmë, 15 pike, 10 kërcime, i pasak në gjuetin e partë të lirë. 63 me 56, herën e dytë të qëllon Valoni. 4-2 është nga vija gjojtjeve të lira. Edhe topi do tjetë për ekipin në vendas. Bunjaku. Ekson Kuqi. Në deri në fund, paritur që të realizoj mirë, po e nxjerr këtë top. Shumë pako për aksionin e radhës të vendasve. Arber Berisha provon, realizon me siren. 6 pik të arbrit. Koshi për Racin. Jackson. Portman. Provon për 3 pik. Vërtet është i pandalshëm. Sot Christopher Lee Hortman. 25 pik të ti e 18 kërcime. Ndërsa ka shtuar edhe 4 asistime. 3 topat e vjedhur. Kemi faull tani në fazën e sulmit nga Bunjaku. Ndosër mjaft mirë në mbrojtje Hortman. Pasum dhe topa të humbur nga lojtarët e Golden Eagle Yllit. Nërko, pasum dhe topa i ka humbur edhe vllaznimi 7 prej tyre. Christopher Lee Hortman. 5 minuta e 16 sekonda deri në mbyllje të ndeshjes. 66 me 59 rezultati. Hortman për Koshin. Council, sërish Hortman. Raci, divizje mire ti. Do të e kanë humbur topin mysafirët. Koti Gjon shkon deri në fund, nuk arrin që të realizoj. Topi përfundon në duart e kapitenit mysafirë, driton Racit. Koshi, Hortman. Tani pasimi i ti për Jackson. Pikët janë pranuar. Se ka dhimbje në gjurin e djathtë. Valon Bunjaku. Vetëm 5 pik është e përsia e vendasve nga 22 që ishte. Jackson i ka realizuar 6 pik. Që të gjashtat në pjesën e dytë. Ka në dispozicion edhe një gjuajtje të lirë. 4 minuta e 42 sekunda deri në fund. Nuk realizon Jackson, regjis i vëmendshëm, dryri para Hortman.
Falon Bunjaku. Tjetër faul I shkaktuar ndaj Cody John. Rivenje e topit në lojnë nga Ansoria. Shpëtoj këtë top. Rikëzën Kuqi, Bunjaku. Tje valon Bunjaku, nuk realizon lupë për top atje. Është Regjis që luan I fundit me të. Mundësi për mysafirët që të angushtojnë edhe më shumë e përsinë e vendasve. Portman. Ron Koshi provon për treshe, realizon 18 pik të Ronit, treshja e 4 të ti, vetëm 2 pik plus për Golden Eagle Yllin. Pasimi në thellësi për Cody John, I cili bukur vepron për mbi Hartman arrin që të realizoj. 68 me 64. Hartman. Raci për Jackson, Council I pavëmendshëm. Hartman. E po që. Çfarë bëri atje Regjis? Provon shumë dobët gjuajti për 2 pik. Dobimet të shumë do tani nga të dyja palet në fasën e sulmit. Ron Koshi e ka shkelur vijen atje. Vetëm 3 minuta, 13 sekunda deri në fund. Vetëm 4 pike përsi për Golden Eagle Yllin. 68 me 64, mund të jetë kënaqur Malinkov në angazhimin e skuadrës në këto finish të ballafaqimit. Regjis për Bunjakun, tenton valoni për 2 pik, nuk realizon Kalsil, e merr topin. Koshi, Raci. Kërkoj pasimin për Council, I fundi luajtje me topin Regjis. Kërkoj në koncentrim maksimal Dragan Radovic. Telepas e përsis ekipit të ti prej plus 22 pikve. Nuk mund të jeti kënaqur me lojën që e zhvilloi skuadra pas një dyshim, pasi në këtë finish ajo e përsi u shkri në vetëm 4 pik. Kështu e ishte edhe mbrëm në balavacimin tërbjetë bashkimit dhe Rahovecit. Rahoveci vazhdimisht ishte në e përsi të lartë dhe në fund. Finishi u bë dramatik, por vreshtare të arritën fitoren e tretë këtë edicion. Në vjene penaleve, Council, 5 pik të ti. 68 me 65 rezultati. Nuk u tregua shumë I koncentruar ishantari I Trepqës. Cody John. Samir Zekiqi shkon deri në fund, shohim, është ndalur në mënyrë të palijueshme. E pranon atje me shumë sportivitet faullin Christopher Lee Hartman, personalja e dytë e tij në këtë ballavaçim. Edhe një herë e theksojmë që Hartman I ka realizuar 25 pik e 18 kërcime. Double double I tij në anën tjetër, me double double është duke luajtur edhe Valon Bunjaku, 16 pik e 10 kërcime, mirë po Valoni është vetëm një asistim larg shifrave magjike të triple-double, pasi ka shtuar edhe 9 asistime.
Tjetër performancë briljante reprezentuesit kosovar. Ka mbetur vetëm 2 minuta 25 sekonda deri në fund të këtij dueli. Teksojmë një herë të ndëruar shikues që Golden Eagle Ylli në mesjavë i shkon 5. Duelin e vlefshëm për gjirën e 6, ndërsa Vllaznimi do të ndeshet në kryeqytet me Sigal Prishtinën. Vërtet, kishte e përsi të lartë Golden Eagle Ylli në këtë ndeshje, përsi që shkoi deri në plus 22 dhe ja tani, kur jemi në finish të ballafaqimit, e përsia vendasve është vetëm 3 pikë, ndërko Zekiqi është në vijen e penaleve. Bët lojtari i 4 me pikë dy shifrore. Tek Therandasit, gjithsej 10 pikë, 4 kërcime, 3 asistime nga Samiri sot. Edhe erën e dytë qëllon, 70 me 65, plus 5 për vendasit. Christopher Lee Hortman. Raci, Jackson. Edhe njerë kapiteni Mustafir. Gabo në hapa, i pavë mendëshëm. Sulmi Radhës i vendasve do të udhëhiqet nga Cody John. Zekiqi, Bunjaku. Edhe njerë Samir Zekiqi ka mbulimin e driton Racit. Cody John. Tentim për 3 pik. Nuk realizojnë vendasit. Si për të ngushtuar akoma rezultati nga mysafirët. Hortman. Koshi për Jackson. Hortman edhe njerë për 3 pik. Nuk qëllon kësaj radhe. Kërcejnë së bashku atje Kuqi e Regjis. Sëmi radhës është i vendasve. Hortman shkakton në faul. Është personalja ti e tretë. Valon Bunjaku tani ka kompletuar triple-double të ndëruar shikues. 16 pikë, 10 kërcime, 10 asistime. Paraqitje fantastike e Valonit në këtë duel. Zekiqi. Samir Zekiqi, i shkurtër ishte me atë gjuajtje, me gjithatë e mori topin sërish Bunjaku. Kemi ju në 60 sekundat e fundit të duelit. Pasimi për Regjis, mbrojtje mirë tani nga Council. Hortman, i lirë tërsish Jackson. Me ngulitje përfundoj këtë kundërshtim të shpejtë të Gjakovarve. 8 pikë nga Jackson. Samir Zekiqi për treshe i pasakt. Vetëm njëherë ka qëlluar nga distanca Samirin nga 8 tentime. Qastet e fundit të duelit. 70 me 67. Hortman nga distanca për 3 pikë ka qëlluar. 70 me 70 ndëruar shikues. Gjithë qka e barabar në 13 qërshorit të Therandës. Aksioni i radhës, aksioni fundin doshta, është i vendasve, Bunjaku, Samir Zekiqi, tenton nuk realizon, Hortman, një Hortman të ka umbër topin Regjis, provon nga distanca Regjis, nuk realizon dhe do të shkojmë në vazhdime, qëvar finishi dramatik të ndëruar shikues në këtë balafaqim, dhe fajtori kryesor në Thojza, jam duke dhenë është Hortman.
lojtari amerikan i vllaznimit i cili ka realizuar 31 pik e hiç më pak se 18 kërcime, duke shtuar 7 asistime, 3 topa të vjedhur, por duhet theksuar me pa tjetër që Valon Bunjaku ka kompletuar triple-double, 16 pik, 11 kërcime, 10 asistime, duke vjedhur edhe një top, duhet sekur të ndëruar shikues gjithsesi se gjatë kësaj ndeshje, Golden Eagle Ylli e pati e përsin prej plus 22 pikve. Në momentin asaj e përsi e pa kush besoi që ky duel do të kishte këto finish, ky duel përfundoi pra me rezultat të barabart pas 40 minuta, pra 70 me 70 dhe tani duen vazhdimet për ta mësuar emrin e skuadrës fituese. Vetëm dy lojtarë të skuadrës mysafire kanë shënuar pik dy shifrore, Hortman e Koshi. Në anën tjetër, tek Therandasit janë 4 basketbolistë që e kanë bërë një gjë të tillë. 16 Bunjaku, nga 11 Gjon e Zekiqi, 10 Regjis. Angazhim i madh i mysafirve në qarikun e fundit të duelit i cili përfundoi, besoni apo jo, 25-9 në favorin e Kuqezinjeve nga Gjakova. Loj mjaftë mirë e tyre në mbrojtje, shumë të kujdesur në fazën e sulmit, shumë topa humbën vendasit në ato momente kur aksionet duheshin të përfundonin me shënim. Tani do të filloj 5 minutëshi i pari vazhdimeve. Janë mysafirët në aksion përmes Koshit. Hortman, Henig, e pas gjithur sot nga vendasit. Koshi për treshe, dobet gjuajtje, niset Bunjaku. Koti Gjon për 2 pik, janë pozitat e ti. Është pika e 13 realizuar nga Gjon, 72 me 70. Koti Gjon shkon deri në fund, 4 pik ekspreset e ti, me një herë, ljubë që Malinkov ka kërkuar time out, pra 4 pikët. E 5 minutë që të parë të vazhdimeve u realizuan nga Koti Gjon. Teksojmë të ndëruar shikues, nëse nuk gaboj, vetëm balavacimin ndërmjet Rovecit dhe Ponte Prizrenit, këtë edicion ka shkuar në vazhdime. Ky është dueli i dytë. Time out pas miniseris 4-0 të vendasve kërkoj Malinkovi, cili është shumë i zëshëm atje, duke kërkuar koncentrim maksimal. Hortman, Jackson, për balti Samir Zekiqi. Hortman kërkoj pozitën për gjuajtje, mirë po shumë dobet kësaj rave.
Në vjen e gjojtë të lira, është Egzon Kuqi, 6 pik të di, 4 kërcime, e një blokad. Patë Malinkovin, 75 me 70. Që i sigurt nga Via Gjurio të lira 76 me 70 rezultati. Asnjë pikë nuk e kanë realizuar mysafirët. Në këto 5 minutësh të vazhdimeve, Jackson Raci për Koshin, i cili e provon për 3 pikë, nuk qëllon, nga të tregohet Hartman i fuqishëm në duel. Samir Zekiqi, Kodi Gjon, një Gjon mjafti shpejt është Kuqi, e kryoj apsiren për gjojtën nga distanca, a herën e parë nuk e bëri gjojtën tani, po realizon 3 pikësh, 5 pik të Kuqit në këto 5 minutësh të vazhdimeve. Gjithsejt i ka realizuar 11, 79 me 70. Larkohet kapiteni Raci, rikthehet në lojë Arjon Balluku. Dy gjuajtje të lira do t'i ketë në dispozicion Christopher Lee Hartman. I saktë herën e parë, 29.19 kërcime. Edhe herën e dytë i saktë 30 pikë, pra të realizuar nga Christopher Lee Hartman. Kanë kaluar 2 minutat e parë të vazhdimeve, edhe 3 kanë mbetur. Kodi Gjon, Bunjaku, një Kodi Gjon realizon edhe kësaj radhe 17 pikë të tij, 6 në vazhdime. Balluku, Koshi, ju për top, që i takon vendasve, i pa vëmendshëm të regohet Cedric Consil, 81 me 72. Kemi lojë me këmbë, nga Valon Bunjaku, e theksojmë dhe njerë që ka kompletuar Valoni triple-double tashmë, 16 pikë, 12 kërcime e 11 asistime. Balluku, Christopher Lee Hartman, tjetër depërtim i tij Regjis, në ajër atje qëndroje për pak çaste, e mori topin. Kuqi për 3 pikë, edhe një herë Egzoni i saktë, shtreshja e katërt e tij. 14 pikë gjithsejt i ka realizuar kapiteni vendas. Consil, Koshi në anën tjetër provon nga distanca, nuk qëllon, por i vëmendshëm u tregua Consil, i cili shënoi pikën e 8. Plus 10 për ekipin vendas. Bunjaku, një Valon Bunjaku, shkon deri në fund, realizon, pikët pranohen. 18 gjithsejt i ka shënuar Valon Bunjaku, do ta ketë në dispozicion edhe një gjuajtje të lirë, dërsa ka mbetur edhe 92 sekunda deri në fund. Malinkov tashmë i dorzuar. Tetë djetë e shtatë me 74. Balluku, mirë vepron, por jo, nuk realizon. Kodi Gjon qëtëson gjithë shka. Tetë
Tenton nga distanca John Regis, nuk arriti që ta përmirësoj bashkëlojtarin e ti Balluku. Hortman edhe një tentim i ti për treshe, i pasakt ka përfunduar topi jashtë vijës fundore. Do t'i takoj vendasve. Bunjaku. Regjis, edhe njerë Bunjaku. Marin topin sërish. Lojtarët vendas, Regjis. Gjuan vetëm sa për të gjuajtur. 87 me 74 rezultate, pra gjithë shka ka përfunduar këtu. Hortman, Kancil, provojnë nga distanca, i pasakt ishte. Qastet e fundit, sekundat e fundit të duelit. Ko ka përfunduar kjo përbalje në 13 qërshori të Therandës në ndërruar shikus, ndërmjet Golden Eagle Yllit dhe vlasnimi 87-74 rezultati final. 40 minutat e Ballavaçimit përfundua në Baras, u deshën 5 të vazhdimeve për ta kuptuar emrin e skuadrës fituese. Është kjo fitorja e 4-të. E tretë në fakt e yllit këtë edicion, ndërsa humbja e katërt e vllaznimit. Lojtarët më produktiv të këtij Ballavaçimi janë Valon Bunjaku, i cili duelin e përfundoi me shifra magjike të triple double, 19 pikë, 12 kërcime, 11 asistime, 17 pikë i realizoi John, 14 Kuçi, 11 Zekiçi e 10 Regjis. Në anën tjetër tek vllaznimi, më efikasi ishte Hortman, i cili në këto Ballavaçim luajti me double-double, 30 pik e 19 kërcime, por me pik dyshifrore ndeshjen e përfundoi edhe Ron Koshi tek mysafirët me 18 pik, 4 kërcime, 3 asistime, një top i vjedhur. Të nderuar shikues të Art Motion dhe Klan Kosova, kjo ishte e tëra nga palestra 13 qërshori në Therandë. Bashkë do të dëgjohemi sërish në transmitime tjera. Nga Olirin Peci, çdo të mirë.